Për Ernikun 10 vjeçar nga qafzeza e Korçës, ditët e fundit të shkollës janë më të vështirat. Tërmeti i një qershorit i shkatroi shtëpinë, ndaj mësimet dhe detyrat përmbyllëse të vitit shkollor, po i bën në çadrën ku është strehuar. Sa e vështirë është për ty? Është shumë e vështirë, nuk mund të bëj dot as detyrat. Familja e tij dhe shumë të tjera kanë 6 ditë aty, nën shije, temperatura të ulta apo diell e vap, ndaj çatia mbi kokë është dëshira më e madhe e fëmijëve. Dëshira ime është vetëm të kem një shtëpi ku të fus kokën e të fle. Një nga koka, një nga këmbët. Çadrat u sigurojnë kushtet më minimale, disa janë zdrehuar deri në kasollet e baktive. Kështu flenë e zgjohen fëmijët të moshuar, disa prej të cilëve të sëmur. Po kam parë një katastrofë të vërtetë se ftohtë shumë, nuk na le edhe koha. Unë nuk kthejmë në shtëpi, unë më mirë të rinë plevicë, edhe në shtëpi nuk fute. Ujin dhe kushtet për t'ularë thonë se nuk e kanë prej një jave. Çfarë ju ka munguar përveç se lër janë rrallë për t'u lër. Veç kanë lënë shkollën e ty ha për që të vinë. Zotimet e qeverisë se shtëpi do rindërtohen brenda verës, të paktën u ka dhënë shpresë për të kaluar ditët e vështira pa çati e katandi.